Përshëndetje miqë, jemi live në Balkan Update në ABC News, unë jam Dinda Karadaku. Do ta fillojmë sot me një herë me një lajm të minutës së fundit, ka shumë rëndësi për Balkan Perëndimor. Dhe bëhet fjalë pikërisht për zëvendësuesin e Gabriel Escobar. Është emëruar tashmë nga Departamenti i Shtetit dhe që nga e premtja, pra që nga 19 korriku, është tashmë në detyrë. Bëhet fjalë për Alexander Sasha Kasanov, i cili është që nga e premtja zëvendës ndihmës sekretar i Shtetit për Ballkanin Perëndimor, si edhe për shtypin dhe diplomacinë publike në Byron e Çështjeve Evropiane dhe Euroaziatike. Ai ka shërbyer më parë si asistent ekzekutiv i ish nën sekretares për çështjet politike Victoria Nuland dhe ushtruese e detyrës së nën sekretarit për çështjet politike John Bass. Sasha ka shërbyer jashtë shtetit në Irland, Turkmenistan, Kili dhe Ukrainë. Ai ka marrë çmimin James Clement Dunn për ekselencë për punën e tij si këshilltar politik në ambasadën amerikane në Kiev gjatë revolucionit të sheshit Majdan dhe pushtimit pasues të Rusisë në Ukrainë. Detyrat e tij në Washington përfshin drejtori i zyrës së politikave dhe programeve globale në Byron e Çështjeve Ndërkombëtare të Narkotikëve dhe zbatimit të ligjit. Zëvendës drejtori i stafit të sekretariatit ekzekutiv, drejtori i zyrës së çështjeve të Evropës Lindore dhe zëvendës drejtori i zyrës së çështjeve të Kaukazit dhe konflikteve rajonale. Është i diplomuar në Kolegjin Kombëtar të Luftës, shkollën John Hopkins të studimeve të avancuara ndërkombëtare dhe Kolegjin Hamilton. Sasha flet frëngjisht, italisht, rusisht dhe spanjisht. Pra, ritheksojmë edhe njëherë, zyrtarisht nga Departamenti Amerikan i Shtetit, është konfirmuar zëvendësuesi i Gabriel Escobar, shumë i njohur në Ballkan edhe për përfshirjen e tij në çështje të ndryshme, por në veçanti në bisedimet midis Kosovës dhe Serbisë, bëhet fjalë pikërisht për Alexander Sasha Kasanov. Në fakt, ne do të diskutojmë këtë sot, si lajmë të parë, me Blerim Canaj, diplomat në Prishtinë, dhe sigurisht që do të vazhdojmë me pjesën tjetër me atë që po ndodh në Shtetet e Bashkuara. Interesimi në Ballkanin Perëndimor është shumë i madh për gjithçka që ndodh në fushatën presidenciale, sepse natyrisht cili do që do të jetë presidenti i ardhshëm i Shteteve të Bashkuara do të ketë një ndikim të jashtëzakonshëm në Ballkan dhe veçanërisht për shqiptarët është me shumë rëndësi, natyrisht edhe për të tjerët. Lidhe me Blerim Canaj për të filluar më njëherë për të diskutuar në fakt pasuesin e zotit Escobar. Blerim, përshëndetje, faleminderit shumë që jeni me ne sot. Përshëndetje, Linda, faleminderit për ftesën. Atëherë, ju e dëgjuat, ishit në linjë, ndërkohë e dëgjuat cili është lajmi i parë. Çfarë do të thotë për ne, për një njohës të tillë, sidomos të çështjeve që kanë të bëjnë me Rusinë? Po tani, së pari duhet ta kemi parasysh që kemi të bëjmë me një diplomat karriere, me përvojë, do të thotë. Këto pozicione zëhën faktikisht me diplomatë të cilët në kontinuitet i përcjellin ngjarjet e caktuara, e i till është edhe tani pasuesi Escobar. Natyrisht që për shkak të situatës në të cilën po kalon bota është e rëndësishme, madje edhe për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që të kenë një profesionist them të profilit të tillë, po saqërisht që të kenë një diplomat të karrierës i cili vazhdimisht është marrë me këtë çështje, sepse natyrisht që njohja pastaj e situatave në etapa të ndryshme është e natyrshme që të jep mundësinë edhe të një farë vështrimi dhe analizë dhe perceptimi më të mirë dhe më të lehtë, diçka që është e jetë rëndësishme për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kur e shohim që në një dhe anë kemi një Rusi në luftë, në anën tjetër e kemi një Kinë të jetë të fortë, e cila nuk është më si kur që ishte në luftën e ftohtë, për shembol, sepse ta ne me një farforme veç po e kalojmë një luftë të tjilë të ftohtë kam për shtypjen, dhe natyrisht që mendoj që në këtë kontekst do t'jetë interesant edhe për Ballkanin, mirë po, në qoftë se e shofim pastaj ndërmjetësusit apo facilitatorët të cilët i dërgohen për Ballkanin, zakonisht janë
të emruar direkt nga presidenti dhe kjo i bie që ende nuk e dim ne nëse fiton Donald Trump. A do t'jetë kë, a i personi cili do t'i mbiqyrë këto qështje, apo do t'jetë për shembol prap Grenell, për shkak se Grenell e dim që ka një pozicion të fort tek Donald Trump. E kuptoj. Megjithatë, situatën siç është, ka filluar punë Kasanov që nga e premtja, ai është. Do më thënë, deri sa të shohim që do të ndodhë ndërkohë me zgjedhjet amerikane. Fakti që është një diplomat amerikan i cili e ka ndjekur hapasapi, ka ndjekur në fakt hapasapi çështje që kanë të bëjnë me Rusinë. Revolucioni i sheshit Majdan në Ukrainë, pastaj fillimi i pushtimit rus të Ukrainës, fakti që një ish Republika Sovjetike, si që është për shumë bull, rasti i Turkmenistanit, fakti që ka punuar në drejtorinë e narkotikve, pra një shumë mirë dhe çështje që kanë të bëjnë me trafikun e drogës, me çështje që kanë të bëjnë me sundimin e ligjit, sa më rëndësi është, sidomos për vendet ku kemi shqiptarët, Shqipëria, Kosova, Maqedonia e Veriut, Malizi, për Serbin, natyrisht, me rëndësi shumë. Absolutisht që është e rëndësishme. Tërkia, pikërisht, ndoshta për shkak të asaj që e përmenda dhe më parë. Kjo, natyrisht, i bie që Shtetet e Bashkuara të Amerikës dëshirojnë që ta kenë një fokus mbi të gjitha këto çështje dhe pikërisht për këtë arsye ata e vendosin një ekspert të këtyre çështjeve. Pastaj tani nuk dua të futem në konspiracione, mirë po në shumicën e rasteve pastaj luftrat eventuale dihet se mund të kenë financime nga burime të ndryshme. Pastaj lidhjet të cilat mund të ekzistojnë për shkak se pikërisht të këtyre po mendoj narkotikve e tjera. Do të thotë ka një farë personi i cili e ka një farë kapaciteti si pas përvojës, që e shofim i cili mund të ketë një farë strategjie për gjitha këtë qështje, për edhe posaqërisht për këto farë katrahurat e luftrave të cilat pëndodhe në botë. Tashtë të këthejmë prapë për Balkanin, në është e rëndësishme për Balkanin, në të rishtë e Tërkia, mirë po prapë duhet të presim se kush do t'i fitoj zgjedhjet në Amerikë, që ta dim pastaj se kush do t'a ketë përgjegjësinë për Balkanin. E kuptoj. Edhe një pyetje të fundit për Kasanov dhe pasaj diskutojmë zgjedhjet amerikane që të shohim nga po anon peshorja. Në fakt nëse shikoni biografinë e tij është interesante sepse ai ka qenë është diplomuar në Kolegjin Kombëtar të Luftës. Është i rëndësishëm, pra ka një background për luftën, për konfliktet, është me rëndësi në një situatë gjeopolitike si kjo apo jo? Si që kemi aktualisht. Ai është i diplomuar në Kolegjin Amerikan të Luftës, në anën tjetër e ka vazhduar edhe në Johns Hopkins, që do të thotë që faktikisht është i përgatitur mirë edhe politikisht. Por deri sa me atë pjesën e parë, natyrisht që mund të flasim për strategjit, dhe natyrisht që edhe edukimi i tij e përbën faktikisht një bazë për të krijuar pastaj një figurë e cila është interesante për Shtetet e Bashkuara të Amerikës në pozicion në të cilën është tani ajo. Po e them në pozicion në të cilën është ajo, por shkak se po e përsëris prapë, ne nuk i kemi më dy fushi kryesore në botë, por tani e kemi edhe një fushi tjetër, Kina. Pastaj nuk duhet të harrojmë faktin që kjo fushia e tretë, pastaj me vete e ka së bashku me Rusinë natyrisht, me vete e ka edhe Pakistanin, e ka edhe Indinë, Iranin, do të thotë një farë force atomike në anën tjetër të botës, por deri sa e kemi një force gjithashtu në pjesën përëndimore të botës mirë, po me aleat të cilët shpesherë din të kryojnë probleme, po flasë për shtetet evropiane, në qofë se nisemi prej faktit që Gjermania, për shembol, në vitin e ashëm dëshiron dështë ata përgjysmoj ndimën për Ukrajinën,
Faktikisht këtu shifet një farë problemi dhe shifet që shtetet e bashkuara të Amerikës duhet të krijojnë një farë strategjie së paku ndoshta dhe të daljes nga situata në të cilën eventualisht mund të futemi. Do të thotë që kemi të bëjmë me një farë katraure dhe po e them prapë backgroundi akademik i tina natyrisht që është mjaft i pasur, përvoja e ti është mjaft e pasur dhe tani presim të shohim. E qartë, e qartë. Ndërkohë, presidenti Biden tërhiqet nga gara presidenciale. Ishte folur, sidomos pas debatit të parë që edhe ai vete pranoi që nuk ishte në më të mirën e vet për ta thënë butë, pranon të tërhiqet pas ditëve dhe jave kur deklaratat që vinin nga shtëpia e bardhë ishin që ai është do të ishte në garë. Çfarë mendoni që e bëri presidenti Biden që të tërhiqet? Ishte presioni kaq i madh apo ndodhi diçka tjetër? Absolutisht ishte edhe presioni të jetë i madh për ta bindur Bidenin që me të vërtetë nuk është më në pikën në të cilën ai mund të kryej punën e presidentit të shtetit më të fort në botë. Deri më tani, unë personalisht e çmoj shumë Bidenin edhe për atë për shkak të asaj që ka bërë për neve, natyrisht në qovë se e marrim tani edhe kontinuitetin e ti në politikë dhe përvojën e ti politike me siguri që po të ishte gjendja e ti shëndetësore, pastaj po të mos ishte mosha, do të ishte absolutisht personi ma perfekt. Mirë po ajo që ka e pamë për shembol, sidomos në debatin me Donald Trump, aty faktikisht vetëm u vërejt qartë që Biden nuk është më në gjendje që të vazhdoj garen të cilën e kishte filluar dhe të cilën ja kishte vënë ashtu të them besimin partia e ti. Madje e pa me dhe kritikat apo ashtu të them këshillat edhe nga figura eminente të cilët e kishin ndihmuar. Po flas tani nga bota e filmit si George Clooney, por jo vetëm ai, kishte edhe shumë tjerë, por interesante është edhe fakti që në momentin që ju tërhoq Bideni, me njëherë brenda 24 orëve, partia, faktikisht partia demokratike, fitoj 50 milion donacione, që tregon një farë motivi pas ta edhe të votuësve të cilët kanë qenë skeptik, deri sa ka qenë Bideni në garë. Dhe tani, kur po përmendet emri i Kamala Harris, falënderës, faktikisht po flitet për vetëm një diferencë prej vetëm 2% në mes të saj dhe të Donald Trump. Përderi sa më herët, për shembol, thuhej që asajo nuk do të te i kalonte. Edhe kjo përshindje madje është e vogël dhe me pak pun mund të japë një shansë dhe mundësi demokratëve. E qartë, e qartë. Në fakt, ashtu si që edhe ndodhë në shtetë e bashkuara, ju e përmendët çështjen e donacioneve, por nuk është vetëm. Le temi familjet e mëdha të demokratëve kanë një peshë të madhe në atë që do tjetë kandidati ose jo, sepse ne dim deri tani që Kamala Harris është endorse, pra është mbështetur nga presidenti Biden, por nuk e dim përfundimisht nëse do tjetë ose jo, sepse do tjetë partia ajo që në fundit do të vendosë. Dhe në këto... Deri më tani e pam që vetëm Obama nuk e kishtë mbështetur direkt. Clintonët e kanë mbështetur, ndërsa Obama atjo. Mendoni që do të arri Kamala Harris të jetë kandidatja zyrtare e demokratëve? Tani për tani kam përshtypjen që po, përshkak se tani më është vonë që të kërkohet një kandidat tjetër. Për pos tjera shkush është përmendur tjetër është kjo, pastaj si vetëm për përdorim medial është përmendur edhe Michelle Obama. Mirë pa ja është përmendur në kuadrë të një pyetësori përkatësisht e kush do të fitante, të një sondajim më konkretisht.
Mirë po jo që ajo ka shprehur ndonjë interesim për atë farë çështje. Dikush tjetër nuk e di që është përmendur seriozisht që do të merrte frerët e garës për president dhe tani për tani duket që kjo do të jetë. Nuk do të habitesh atë, ju them të drejtën, po ta shihja përsëri në garëve Hillary Clinton. Fare nuk do të habitesh. Mirë, po momentalisht si duket situata është e tillë, ndoshta edhe për shkak të kohës së shkurtër e cila ka mbetur, që do të jetë Harris. E qartë, zgjedhjet janë në nëntor, kështu që tashmë është çështje 3 muaj në mes është kjo punë. Pikërisht, Amerika është shtet e madhe që mund pastaj të punohet me të gjitha strukturat. Nuk e kemi si në Kosovë apo në Shqipëri ku për 3-4 orë apo për një orë në Kosovë kalon nga kufiri në kufi. Eksakt. Në fakt, në gjithë analizat e ato që lexojmë sigurisht, mendohet që votat e hispanikëve dhe të afroamerikanëve mund të jenë shumë të rëndësishme për t'i dhënë një boost, pra një shtytje për para Kamala Harris. Mendoni që do të ndodhë kjo edhe në një paralelizm ndoshta me Francën, ku vota e emigrantëve ose fëmijëve të emigrantëve ishte e rëndësishme, ishte shumë e rëndësishme madje. Mund të ndodhë kjo gjë në Shtetet e Bashkuara? Absolutisht mendoj që po, për shkak se po të mos ishte kështu, ndoshta edhe Obama do ta kishte vështirë përkundër retorikës së tij kështu briljante të cilën ka ditur ta përdorë. Mirë, po çështja është pastaj se cila do të jetë forca në rast se eventualisht, po themi hipotetikisht, bëhet ajo presidente, cila do të jetë forca që ajo pastaj të drejtoj një shtetë si ku Shtetet e Bashkuarat e Amerikës. Por tani, duke pasur parasysh gjuhën agresive të cilën e ka Donald Trump, për shembull, sidomos me çështjen e migrantëve, absolutisht mendoj që në momentin që futet në garë Kamala Harris, do të ketë me siguri një farë disponimi më të madhë të tyre dhe nuk besoj që nuk do të bëjnë diferencën. E kuptoj. Blerim, edhe një pyetje. Nëse flasim për këtë botën tonë shqiptare, jo Shqipëria, po botën shqiptare në kuptimin e shqiptarve kudo që janë, qëfar diferencë do të përbënte Trump, Kamala Harris? Edhe sa i rëndësishme do të ishte cili do që të fitoj prej tyre? T'ju thënë të drejtën, nuk presë ndonjë dallim dhe diferencë të madhe, për shkak se Shtetet e Bashkuara të Amerikës tek e fundit, për çështje të rëndësishme funksionojnë me strategji shtetërore dhe nuk është nga ajo deri tani që kemi parë. Pastaj aty kemi të bëjmë me çështje tejet më madhore se sa që e mendojmë ne. Për shkak se jemi duke folur për një shtet i cili ende merret si forca kryesore e sigurisë në botë, që ka një rol të jetë të rëndësishme për këtë çështje, pastaj edhe më tutje vazhdon të jetë forcë ekonomike, derisa menaxhon me thuajë mbi 50% të ekonomisë botërore, nëse nuk ka rënë tani kohëve të fundit. Por sidoqoftë që të jetë, jo, nuk e besoj që dalon shumë, por mund të ketë dalim në forcën vendimarse, për shkak se Donald Trump, nga ajo që e kemi parë, është një politikan që merë vendim. Dhe të kryon përshtypjen që shpesh herë nuk i shkojnë çështje ashtu zhagas, apo, si kur që thejme ne në Kosovë, tërheqje por mos e kputë. Për deri sa deri me tani që ka kemi parë nga të tjerët, ka ndodhur e kundërta. Por politika shtetërore nuk e besoj që do të ndryshoj, mendoj që edhe më tutje do të vazhdoj, për shembull Shqipëria ta ketë për krajën të cilën e ka pasur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për shkak se aty ka edhe disa pika strategjike, në Kosovë pastaj do të mvaret nga sjellja e jonë. Se si do të sillemi kur flasim për masat dhe sankcionet e qeverisë dhe për marrëdhëniet e ftohura për të cilat është deklaruar vetë edhe njëherë. Në Maqedoni, natyrisht që tani për shembull ne i kemi shqiptarë në një koalicion, të them, sidomos pas arrestimit të atij shushtarit të UÇK-s në Maqedoni,
tregon se është një farë koalicioni gozha i rrezikshëm dhe që si duket pala shqiptare nuk e ka forcën, por më shumë ka qenë një farë egoje dhe dëshirë për të pasur pushtet politik. Në malin e zi, po e shofim që ka përndodhë, dhe të në malin e zi dhe në Macedoni, ndikimi i Serbisë është gozha i madhë, por a i ndikim natyresh që nëse vazhdanë kështu, një përkraja, por një tendencë që Serbia të jetë dorës gjatur e Rusisë, nuk e besoj që do t'jetë e sukseshme, por matematikat këto pastaj ndryshon çështja e litiumit në Serbi. E qartë, e qartë. Verim, të falenderoj shumë që ishe me ne sot. Të falenderoj shumë. Falenderoj shumë. Mishtemi, këtu do t'a mbyllim edhe Balkan Update për sot. Unë do t'jë lë në shoqërin e kryetarit të bashkisë të Tiranës, Erjon Velia, i cili po flet tani në mbledhjen e këshillit bashkiak. Bashkë do t'shihemi përsëri nesër.